Ambasador, për ta vazhduar aty ku e lar mendi, sepse është shumë e ndjeshme, bile për ta pasuruar, do të thosha deklaratën e zëdhënësit amerikan të Departamentit Amerikan të Shtetit Matthew Miller, i cili thotë: "Ne besojmë se veprimet e qeverisë së Kosovës her pas here kanë vënë në rrezik mundësinë që ne kemi ndihmuar që Kosova të krijojë. Nëse shikoni që nga pavarësia e Kosovës, ne mbështesim fuqishëm integrimin e plot të saj në komunitetin ndërkombëtar." Unë do të thosha që nëse marrim të shkëputura nga realiteti në cilin jetojmë, deklaratat e kryeministit kurdi janë të përsosura, nuk kanë asnjë tushar, janë krejt ashtu siç duan dhe synojnë më të mirën për Kosovën. Problemi është në realitetin objektiv, të gjitha strategjitë që kanë të bëjnë me ecjen përpara të shteteve bazohen në sentencën do arrish atë që mundesh dhe jo atë që do, sepse ti mund të duash shumë gjëra, po të kufizojnë mundësirat që ti ke. Në këtë kundërshtrim unë kam përshtypjen që kontradikta që kryeministri Albin Kurti, ose që është krijuar midis Kosovës me krye Albin Kurti dhe Washingtonit apo shpesh edhe me Brukselin, ka të bëjë me një gjë konceptuale që ka filluar qysh me fillimin e qeverisë Kurti, që ka të bëjë me mënyrën se si është parë ushtrimi i sovranitetit. Pra, në atë lëvizje që u përfshi dhe kryeministri Rama për të që mori anë në përëndimit dhe më akuzohet shpesh të shiqë në vënd që në bishte me Kosovën. Përëndimi ka qeni mendimit që për normalizim në mardhënit, po e interpretoj unë, nuk jem krejt gabim, po qarë kam ndjerë unë deri pare 6 muaj, kam qenë ambasador në Austri, kam qenë pjesë e disa bisedimeve apo informacioneve. Dhe më duket se, kryeministri Kurti ishte i mendimit që njohje sot dhe tani dhe kërkim falje, ndërsa qasja përëndimore ishte duhen shvilluar mardhënit që të arrijet mbas 20-30 vjetës, si vili brandin 7 vjetor të 1970 vjetës, kur shpallin është politikën, ullë një gjunjë për para asë i monumentit të holokaustit në geton e Varshavës, edhe kërkoj falin e emrit të popullë gjerman, po këshin kaluar 20 vjetë. Pra, kjo loj kontradikte, kjo loj sfazimi në kohë, që ndihet edhe në këtë deklaratë të Kurtit. Ndërkohë që objektivit është po i njëjtë, pra edhe përëndimi këtë dojë, që të ketë një pajtim Serbi, Shqiptar, Kosovë, në shfarë dole forme, dhe nga na Kosovës është po i një të gjë. Mënyra se si të shkohet drejtësaj ka produar gjithë friksion. Gjithë, sepse kjo gjë që po ndodhë, në qofë se të ishte para 20 vjetës, kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kishin një qasje tjetër ndaj Kosovës, dhe kjo është e lidhur dhe me lëvizjen e plakave të tektonike gjeopolitikës, do më të në krasim me 20 vjetë për para, kemi lëvizje tjerë zakonshme, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë më atë që kanë qenë para 20 vjetës, po të shikojmë se si u larguan nga Iraku, nga Afganistani, dhe reputacioni veç Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian sot në botë nuk është ajo që ka qenë para 20 vjetës. Domethënë për këtë nuk po flas unë, po flasin gjithë studiosit më në zonë në botë, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës me qëndrimet e fundit që mbajnë nuk janë më ai poli magnetik i botës me atë soft power që kanë pasur gjatë gjithë kohës, me tërheqjen për respektimin e drejtave të njerëzit, për se domethënë nuk po hyn në gjëra të tjera, po mjafton të them që jemi në një situatë ku bashkëpunimi i Kosovës me Perëndimin është të ndikuar negativisht edhe nga përshkak të gjeopolitikës, edhe përshkak të sfazimit në kohë të bashkërendimit veprimeve të Kosovës me Perëndimin. Arbër, doja që ta vazhdonim bashk, pikërisht këtu ku e la ambasador Bimo. Si mendon që do tjetë kjo e curi, sepse pothuaj se për ditë shohim deklarata, kishte Charles Kupça një deklarat të fort, Daniel Server një deklarat të fort që i bëjnë apel kryeministrit Kurti të reflektojnë në qëndrimin që a imbanda i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke qënë se në këtë fakt që e përmendi dhe ambasadori që bota ka hyrë në real politiki, jo më në geopolitik, alianca me Shtetet e Bashkuara është jetike për Kosovën dhe të ardhmen e saj.